Macedonisë së Veriut, sekretarin e medreses Isabeu Magister Lucin Egipi, administratorja e paralelës së vajzave në Tetov, profesoresha Barije Shabani, kryetari komunës së Tetovës, zotri Bilal Kasami, përfaqësues nga komuna e Tetovës, përfaqësues nga Universiteti i Tetovës, përfaqësues nga Gjykata e Tetovës, si dhe përfaqësues nga shkollat e mesme dhe shkollat fillore nga komuna e Tetovës. Të nderuar të pranishëm, nxënësit e paralelës së shtrirë në Tetov, në kuadër të aktiviteteve të lira, në këtë vit shkollor kanë përgatitur ekspozitën me disa punime dore që i kemi emërtuar artet të bukura. Kjo ekspozitë tradicionale, e cila mund të themi është e vetmja e këtij lloji në vendin tonë, shpreh traditën fetare dhe kulturore. Pa mos dashur të marr nga koha juaj, më lejoni që të ftoj administratorën e paralelës së shtrirë të vajzave në Tetov, profesoreshën Barije Shabani, që të merr fjalën. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillah. والصلاة والسلام على رسول الله
Në emër të Allahut, mëshiruesit, mëshirbërësit. Falënderimet dhe lavdërimet i takojnë vetëm Allahut, krijuesit gjithësisë. Salavatet dhe selamet qofshin për pejgamberin tonë të zgjedhur Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, jeta e të cilit ishte krejt moral e modesti. I nderuari krijetar i bashkësisë fetare islame në Republikën e Maqedonisë së Veriut, Reisul Ulema Haji Shakir Efendi Fetahu, i nderuari mifti i miftinisë së Tetovës, profesor doktor Qani Efendi Nesimi, i nderuari sekretar general i medreses Isabeu në Shkup, magjister Lutfine Gjibi, të nderuar përfaqësues nga komuna e Tetovës, të nderuar dhe shumë të respektuar përfaqësues të institucioneve arsimore, edukative arsimore në Tetovë dhe në rrethi. Dhe ju shumë të respektuar misafir dhe hoxhalla, me një fjalë tjetër bartës të emanetit të madh hinor. Të nderuara dhe shumë të respektuara profesoresha dhe profesor të medreses. Shumë të respektuar familjar të nxënësve dhe ju të dashur nxënëse, të cilat sot jeni kryefjala e këtij organizimi, pranoni përshëndetje në emër të medreses Isabeu Paralelja e Shtirë në Tetovë. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa berekatuhu. Paqja, mëshira dhe gjitha të mira të Allahut qofshin me ne. Shkolla e Mesme Islame Medreseja Isabeu Paralelja e Shtrirë në Tetovë, në kuadër të aktiviteteve të lira, vite me radhë prezenton ekspozitën Artet e Bukura, me punime të ndryshme nga duart e artat të nxënësve, të cilët janë pjesëmarrëse në këtë aktivitet. Qëllimi i këtij aktiviteti, i kësaj ekspozite, është që nxënësit të shfaqin talentin e tyre, ku nëpërmjet këtyre punimeve, nxënësit arrijnë që të shkëmbejnë përvojën e tyre në shumë fusha, e në veçanti në fushën e artit dhe kulturës. Nxënësit në këtë shkollë, krahas plan programit mësimor, ata janë aktive edhe në shumë aktivitete të ndryshme dhe një prej aktiviteteve është edhe sektori artizanateve, ku falë angazhimit të madh të cilin e jep profesoresha e gjuhës dhe letërsisë shqipe, profesoresha Sindis Zeqiri. Sot para jush nxënësit kanë prezentuar këta punime edhe ata nga më të ndryshmet. Punime të ashtu quajtura filografi, lauha, vizatime në pëlhur, e kështu me radhë. Dua të theksoj edhe atë se puna, aktiviteti, i cili bëhet në këtë medrese, nuk bëhet për të garuar maskën tjetër, por vetëm e vetëm, bëhet për të ngritur, për të avansuar, dhe për të përgatitur gjenerata të shëndosha, dhe të për të përgatitur brezat e ri, ashtu si kur që na pregatitën edhe neve, prindërit tanë, mësuesit tanë, hoxhalarët tanë dhe profesorët tanë. Dhe ne jemi duke shkuar këtyre hapave dhe i lusim Allahun Gjeleshanu që të na jepë sukses në këtë rrugë. Nga sa i cili dëshiron të arrij sukses, a i vazhdimisht duhet të japë e jo vetëm të kërkoj. Ne jemi umet i shkrimit, jemi umet i leximit, jemi umet i kulturës, dhe ne këtë do të dëshmojmë me fjalë, por edhe me vepra. Allahu i madhruar në një ajet kuranor thot, Eudhu billahi minash shejtani rrajim, wa kulli amalu fasayyara Allahu a'malakum, wa rasuluhu wal mu'minun, wa saturadduna ila alimil ghaibi wash shahada, fe ju nëbbiukum bima kumtum ta amelum. Thuaj,
Punoni sa Allahu i dërguari i ti dhe besimtarët do të shohin punën tuaj. Së shpeti do të ktheheni të ai i cili e din të fshehtën dhe të dushmen. Ai do t'ju njoftoj për atë të cilin keni punuar. Andaj, ju drejtohen në veçanti juve nxënësit të dashura. Të punojmë, të angazhohemi dhe të shfrytëzojmë në maksimum dhuntit me të cilët na kanë dhëruar i madhi Zot. Sepse, ai i cili punon me dorën e vetë, ai din të mendoj me mendjen e vetë. Andaj, lusë Allahun Gjellëshanuhu që të punojmë dhe padishim se suksesin do të arrim në këtë botë, por edhe shpërblimin në ahiret të i madhi Zot. Andaj, ju falemenderoj për zemërsisht të gjithë juve të cilët në nderuat me prezencën tuaj, qofshin në mëshirën e Allahut, kudo që të jeni. Esselamu aleikum, wa rahmetullahi, wa berekatuh. E falenderojmë për sërëshëm Barije Shabani për fjallin e rastit dhe që gjithmonë është pranë nesh. Ta njëftojmë sekretarin general të medreses, magister Lutfin e Gjipi, që të merë fjallë. Elhamdulillahi Rabbil Alemin, wa salatu wa salamu ala Rasulina Muhammedin wa alihi wa sahbihi e gjmajin. Faleminderimi dhe labdrimi i takojnë vetëm Allahu Gjellëshanuhu, mëshiruesit, mëshirëbërësit. Paqja mëshira Allahu Gjellëshanuhu qofti Muhammedin a.s. i shokët e ti, si dhe ata të cilët e ndjekin rrugën e Allahu Gjellëshanuhu deri në ditën e kiametit. Në emër të drejtorit të medreses Isabeu, profesor Ibrahim Efendi Idrizi, më lejoni që të përshëndes kreun më të lartë të bashkësisë fetare islame në Republikën e Maqedonisë së Veriut, Haxhi Hafez Shaqir Efendi Fetahun, muftiun e muftinisë së Tetovës, profesor doktor Qalin Efendi Nesimi, muftit në Republikën e Maqedonisë së Veriut, hoxhallarët, profesorët, profesoreshat, shumë të dashur nxënës, si dhe të gjithë ju që jeni prezent në këtë manifestim, Esselamu Aleikum wa Rahmetullahi wa Barakatuh. Allahu Gjellëshanuhu e ka krijuar njeriun me virtitin e pamirësis, mirësis, humanizmit, si dhe punës. Dhe pa dyshim që punën do të të ka bëhë parës. Andaj, me punën e tyre të cilin e kanë bë këta nxënëse, ne jemi sot prezent në këtë manifestim të bashkuar me miqë dhe dashamir për të vlerësuar dhe për të parë punën e tyre të cilin e kanë bërë. Medreseja Isabeu, paralelja e vajzave në Teto, në këtë ekspozit dëshmon se përveç mësimeve, këta kanë edhe aktivitetit të lirat të tjerat që zakonisht çdo herë kanë qenë prezente me aktivitetet e lira të tyre në territorin e muftinisë së Tetovës, e sidomos me aktivitetin e ditës së sotme, që është një aktivitet që prej themelimit të saj do të tradicionalisht ta mbajtur. Falë Zotit që pandemien që e kaluam, që ishte një ndërprerje, dhe kjo është hera e parë, do të që e bëjmë pas pandemies. Allahu inshallah, deri sa të ekziston kjo medrese, mirësitë të tyre nuk do të ndalen për t'i shijuar gjemati apo populli i Tetovës. Inspirimi i arteve apo zanateve buron pa dyshim në thënjën e pejgamberit a.s. ku thot, Allahu është i bukur dhe e don të bukur. Por, edhe nga historia islame shohim ne se duke filluar nga shteti e me vetë me zbukurimin e pallateve të tyre. Gjithë të cilin atë artizanat të tyre të islamit e përcjellën edhe deri në Andaluzi, ku sot e kësaj dite Evropa mahnitet me artin të cilin e kanë paraqitur muslimanët në atë periudhë. Vazhduan me Abbasitët, vazhduan edhe me Osmanlit, me kaligrafinë e tyre, me zbukurimin dhe ngjyrat e tyre, gjithë të cilin edhe ne në vendin toni shijojmë këtë zbukurim të tyre. Andaj, atë të cilin njeriu nuk mundet të shprej me gojë, artisti e shprej në përmet artit të ti.
Mua nuk më mbetë gjë tjetër, vetëm se të i faleminderoj të gjitha nxënësit të cilët kanë dhënë kontribut në përpilimin e këtyre ekspozitave, si dhe profesoreshat të cilët kanë qenë të angazhuar, duke e lutur Allahu Gjellëshanu që të ish problem në këtë botë dhe në botën tjetër. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Falemderojmë sekretarin e medreses, tani para jush ftojmë të merë fjallën myftiu i myftinisë së detovës, profesor doktor Qani Efendi Nesin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa alihi wa sahbihi e gjmajnë. Shumë nderuari vetar i bashkisë fetare islame këtu në vendin tonë, rejës në ulema, haxhi, hafiz shakir e fendi fetaj, e nderuara koordinatore, administratore apo drejtoresh, pasi këto detyra po i bëjnë njerëzit në paralele të shtira, profesoresha jonë Bahrije Shabani, i nderuari sekretar generali medreses Isa Beu, profesor Lutfi Nexhipi, i nderuari mufti i muftinisë së Strugës magjistër Salim Efendi Sulejmani, i nderuari mufti i muftinisë Kumanovës Haxhi Abedin Efendi Imeri, i nderuari prodekan i Fakultetit të Shkencave Islame, profesor doktor Muaz Agushi, i nderuari mufti i muftinisë së Gostivarit, shumë i respektuari Sabahudin Efendi Zeneli, i nderuari mufti i muftinisë së Kërçovës Qamil Efendi Rushiti, i nderuari mufti i muftinisë së manastirit Hamit Efendi Rasimi, i nderuari mufti i muftinisë së Ohrit Samet Efendi Ajdari, shumë të nderuar muftit e mi, para prak muftinisë tonë, Haxhi Ali Fikri Efendi Esati dhe muftiu Hafizi Magjistër Nexhati Efendi Limani, nuk dua të haroj një prej kolegëve tonë që i kemi në diasporë, që na kanë nderuar sot këtu ku në mesin tonë, hoxhën tonë të nderuar, profesorin e nderuar doktor Bashkim Efendi Aliu. Të gjithë ju, kolegë nga Riaseti, nga muftinia e Gostivarit dhe muftini tjera, profesor, ish profesor të medreses, kolegë të mi, profesoresha të medreses, nxënëse, hoxhallar, u përmendën përfaqësuesit e institucioneve tjera, të cilët të gjithë kanë qenë të ftuar nga komuna, nga gjyqi, nga shkollat e mesme dhe fillore, kolegët nga muftinia e Kumanovës dhe të gjithë ju të gjeni prezent, më lejoni që gjithëve me njëtë lutje dhe duaje të ju përshëndes. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Faqa, mëshira dhe rahmeti Allahu dhul gjelal, që ofshin mbi ju mbi ne, ku do që kemi dhe kur do që të jetë. Të ndëruar të pranishëm, është një manifestim tradicional i medreses tonë, i paraleles të tovës, një manifestim i organizuar me mbështetje të muftinisë tonë,
që vitet e kaluara ne nga nxënësit e medreses, gjithësisht nga medreseja, kemi kërkuar që të mbahet një koncert me ilahi në ditën e dytë të bajramit, por derisa si vjet ishte mundësia të organizohet ky manifestim kaq me kuptim të thellë të këtij gjë, duke nisur nga ekspozita, u morëm vesh që ta bëjmë bashkarisht, duke bartur edhe koncertin që ne kemi bërë ditën e dytë, të mos kemi të përsëritshëm, t'i bëjmë sot bashkarisht. Muftinia gjithmonë ka qenë në shërbim edhe të medreses në të gjitha mundësit, në të gjitha potencialin e saj, edhe më herët, por edhe sot, besoj që edhe nesër, kur do që tjetë muftinia, dirisa flasë për Tetovën, muftinia e Tetovës për medresen është në shërbim me gjitha mundësit, potencialet e saja, edhe ekonomike, edhe profesionale, dhe në gjitha segmentet e kalimit në një lloj dokumentacioni që ka të bëjë me qeverisjen lokale brenda muftinisë të Tetovës, me komunën qendër të Tetovës dhe me komunat tjera rurale. Medreseja është një nderi ynë, medreseja është identiteti ynë edhe shpirtëror edhe kombëtar. Medreseja është element kyç për ekzistencën tonë. Medreseja është një vend ku ruhet nderi, ku ruhet njerëzia, ku ruhet kombi. Medreseja është një vend nga e cila ushqehen xhamit, ushqehet bashkësia islame, ushqehet edhe vetë medreseja bashkë me fakultetin e shkencave islame, kështu që nuk mund të paramendoj vetë vetën që të kemi një periudhë që nuk do të kemi medrese, prandaj dashë Zoti që asnjëherë të mos na mungoj kjo medrese. Gjithata që do njëherë i ka plon neglijenca për të menduar për medresen, apo i ka plon dhe një dëshirë shumë egocentrike për të marrë me vetë vetën në dëmë të medreses, në lidhje me grumbullimin e fitrave, zeqatit, duke vrapuar pas intereseve personale, egoiste dhe egocentrike, mendoj që të ndalen, të mendojnë, të jenë pak më të vetëdijshëm se ajo që bëhet dhe kontribuohet në medrese, ajo është e jona e të gjithëve. Ajo që nuk vjen në medrese, nuk është e askujt, dhe në fund shkon në dëm të shoqërisë në përgjithësi. Duke i lutur Allahun Dhul Xhelal që këtë shpirt të pastërt të manifestuar në këto shkrime të bukura, pra syje se vetëm shpirti i pastërt mund të manifestohet kaq bukur dhe kaq estetikshëm në këto shkrime që janë fjalë të Allahut Dhul Xhelal dhe fjalë të pejgamberit alayhis salatu vesselam, ose të nxirura nga ata, dashur Allahu Dhul Xhelal që medresen tonë ta bëj të përhershme, derisa të ekzistojë kjo botë, të gjithë njerëzit që kanë kontribuar, kontribuojnë dhe do të kontribuojnë, të shpërblejë me më të mirat e tij. Nxënësve Allahu të jetë të gjatë, suksesshme dhe të bereqetshme në çfarëdo lloj profesioni, zanati që do të angazhohen dhe në çfarëdo lloj vendi dhe kohë që
do të jetojnë. Duke ju uruar dhe duke ju thënë për hajër i zënësve dhe profesoreshave, pa përjashtim këtë rast isha me thënë, dhe medreses në qendër, bashkë me drejtorin dhe me sekretarin dhe të gjithëve, ju falenderoj për këtë organizim, Allahu ju nderoft, Allahu ju rëzoft, dhe alhamdulillahi Rabbil Alamin. Falenderoj myftiun për fjalimin e ti, ftoj para jush Reis Uleman, Haxhi Hafiz Shakir, efendi fetaj, që të merë fjalë. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. يقول الله تبارك وتعالى في أشرف كلامه العزيز استعيذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج صدق الله العظيم Ndëruari mufti i muftinisë të Tetovës, profesor doktor Qani Efendi Nesimi, të ndëruar mufti para prak të muftinisë të Tetovës, të dashur dhe të respektuar mufti të muftinive të bashkisë fetare islame, ndëruari sekretar general i medreses, i ndëruar i prodekan i fakultetit të shkencave islame, i ndëruar një koqire apo administratore zonja Barie Shabani, të ndëruar profesor e profesoresha të medreseve në krye me administratoret, të ndëruar ju të dashur vëllezër e miq, zonja e zotri, që jeni prezent këtu, ju përshëndes përzemërsisht me përshëndetjen islame, Esselamu Aleikum, wa Rahmatullahi, wa Barakatuh, paqja, mëshira dhe bedatitë të mallit Zot qofshin mbi të gjithë ju. Po sa hyra në këtë event, në këtë vend këtu, më njëherë sytë e mi u tërhoqën nga këto vepra të bukura të artit të punuara nga nxënësit e paraleles të shtrirë të Tetovës. Sikur të kishte hyrë dikush këtu, pa e ditë se kush i ka punuar këto vepra, ma merë mendja se këta vepra artistike i ka punuar do një artisti math i nivelit lartë, por ja që këta punime kaq të bukura i kanë punuar nxënësit e medreses paralelja e shtrirë e vajza. Për të bërë veprat artit, nuk mjafton vetëm mendja, vetëm të menduarit. Në veçanti veprat këtila, këtu duhet të inkuadrohet fuqishëm dhe shumë thellë, shpirti dhe zemër,
që burojnë ndajmani i paluhatshëm tek Allahu fuqiplot. Besimi dhe imani janë burim i vlerës, i humanes, e në veçanti i të bukurës, pra asaj që është ardhë, që të përton para në zemër dhe në shpirt, e pastaj në mendë. Lirish mund themi, se këta vepra që i shohem, po që se fillojmë me mend të analizojmë, tjeni të bindur se nuk do të arrijmë të kuptojmë bukurinë e këtyre veprave. Këta vepra nuk janë vetëm të bukura, nuk janë vetëm artë. Këta vepra flasin më fuqishëm se fjala dhe goja e njeriu mbi konceptet e Islamit. Flasin mbi Zotin, flasin mbi natyrën, flasin mbi njeriu, flasin mbi moralin, flasin mbi paqen, flasin mbi mëshirën, flasin për gjithë shka. Andaj, sot, duke i parë të gjitha këto punime artistike, lirisht me një analizë të racios dhe të shpirtit, mund të kompletosh bazat themelore universale të Islamit. Dhe mu për këtë, arti në Islam buron nga Zoti, dhe mu për atë është e bukur, është e shpirtit, është e zemrës, është e edukimit, është e ngritjes morale të njeriu, është e formimit të personalitetit të njeriu. Andaj sot këtu jemi, jo vetëm të shohim me sy dhe të mendojmë me mend, jemi këtu të ndjejmë thellë vlerët, bukurinë e Islamit që e kemi në zemrat tona. Gjithçka në natyrë ka harmoninë e zhvillimit. Sa e sa shkencëtarë, kur e shohin harmoninë e zhvillimit të kosmosit, natyrës, botrave të ndryshme, përveç që kuptojnë se ka një Zot, shohin artin, shohin bukurin, sepse gjithçka që është harmonike, ajo nxjerr edhe të bukurën që thellë depërton në zemrën e njerëzit. Andaj, të gjithë ne sot jemi të nderuar që të mahnitemi me veprat e këtilla, jemi të lumtur që marrim pjesë në këtë eveniment jashtëzakonisht të nivelit të lartë artistik, por jemi krenar që medreseja jon Isabeu, në veçanti medreseja Paralelja e Shtrirë e Tetovës, ka arritur këtë nivel të lartë të punimeve artistike që tregon vullnetin e paluhatshëm që e kanë këta nxënëse për të qenë shembull e bartjes së edukimit nëpër medreset tona. Unë falenderoj muftiun për ftesën që na e bëri të jemi prezent këtu. Zoti i shpërbleft. Falenderoj administratorën, profesoreshat e Paralelës së Shtrirë të Tetovës, si dhe të gjithë musafirë që janë prezent këtu, sepse kjo tregon se ne të gjithë me zemër e shpirt jemi në shërbim të medreseve tona
që janë bazë e kultivimit të kuadrove personaliteteve që shpjegojnë islamin dhe e përhapin fjalën e islamit jo vetëm në Maqedoni, por lirish mund të them në gjithë botën. Andaj jemi shumë krenar që e kemi Bashkia Fetare Islame me gjithë muftit e muftinis bën maksimumin. Gjithçka e kemi drejtuar drejt medreses dhe do bëjmë gjithçka që është në mundësitë tona, në kompetencat tona që medreset tona të zhvillohen, të lëvizin përpara, të jenë me kohën, të përgjigjen sfidave dhe nevojave që i paraqet koha. Dhe ja kjo vepër e madhe vërteton se vërtet nxënësit tona jo që din të lëvizin me kohën, por u paraprin të gjitha sferave të zhvillimeve dhe të gjitha sferave edukative e këtu në këtë rast edhe artistike. Shumë falënderës në emër të Bashkisë Fetare Islame në Republikën e Maqedonisë së Veriut, shprehi urimet e thella për këtë event të jashtëzakonshëm, si dhe me manifestimin qendror që do të mbahet. Spari uroj muftiun e muftinis me bashkëpunëtorët e ti, të gjithë bazat e islamit në këtë territor, të gjithë aktivistët dhe të gjithë ata që kontribuan si vjet në të gjitha muftinit, vërtet muaj Ramazan të jetë i vrushëm dhe përplot me aktivitete të nduar tuaja. Ju falenderoj shumë. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Falenderoj prejs uleman për fjallin e rastit. Tani, nga një eksponat i përgatitur nga nxënësit e medreses, do t'ju dhurohet reisul ulemas, myftyja të dhetovës dhe në mungesë të drejtorit do t'ju dhurohet sekretarit të medreses. Ftojmë administratorën profesoreshën Barje Shabani të dërzon eksponatin. Të nderuar të pranishëm. Medreseja Isa Beu, paralelja e shtirë në Tetov, që nga fillimet e saj, prezanton me programet nga më të ndryshme. E gjithë kjo falë kontributit të stafit edukativo arsimor, profesorve dhe profesoreshave, ndërsa sot para jush Medreseja Isa Beu, paralelja e shtirë në Tetov dhe myftinia e Tetovës, vlerësojmë punën e përgjegjësës së sektorit të artizanatit, profesoreshës Sindis Zeqiri dhe përgjegjësës së korit të vajzave, profesoreshës Nurgjil Sadike Mburi me nga një mirë njohje. Tani pasi erdhën në fund të këtij manifestimi, ftojnë nxënësit që kanë marrë pjesë në sektorin artizanateve që të marrin nga një dhuratë simbolike. Lusim Reis Uleman Haxhi Hafiz Shaqir Efendi Fetar të dorëzon dhuratën për nxënësit Meirem Azizi dhe Sihana Ziberi.
Tani ftojmë yftyun që të dërzon duratat për nxënësit Arshe Shabani, Sara Mustafi dhe Emel Ahmed. Fatina Salihi, Salih Recepi dhe Emira Osmani. Për nxënësit Shengyla Durahmani, Rufie Sulejmani dhe Amra Mehmet. Kërkojmë falje administratorën profesoreshën Barije Shaban. Në fund, ju falenderojmë për prezencën tuaj në hapjen e ekspozitës Artet e Bukura. Esselamu alejkum, paqja dhe shpëtimi Zoti qof. Vetëm pak, ne të gjithë humanitëm me këtë vepër madhore. Bashkia Fetare Islam, nga fondi për përkrahje të aktiviteteve të lira të këtiva, do ndaj një shumë simbolike për të përkrahur këtë vepër madhore.